Mirëmëngjesi, për 4 vite shërben si recepcioniste këtu në Flower Garden dhe në check-in-in e radhës edhe ju do të merrni paksa nga pozitiviteti, nga energjia, nga buzëqeshja e saj. Ersi, jemi në pikun e sezonit, më trego pak për kapacitetin e hotelit, cilat janë rezervimet më të shumti? Patjetër. Atëherë pjesa e Hotel Flower përbohet nga dy godina, Flower Hotel dhe Flower Garden. Flower Hotel përbohet nga 68 dhoma dhe Flower Garden nga 42 dhoma. Pjesa e shumë e turistëve kemi nga Europa perëndimore, kemi Anglia, Spanja, pjesa e Polonisë dhe pjesa tjetër është shqiptarët dhe Shqipëria e Kosovës. Po vizitojmë një nga ambientet, një nga dhomat e lules kryesore, Flowerit, që nisi para 8 vitesh. Është një hotel që nuk është sezonal, pra i hapur gjatë gjithë vitit. Gjithashtu, faktikisht pluset e mdhaja për Hotel Flower janë që kemi aktivitetet ndryshme, kemi dy restorantet, të cilat janë nga dy më të mirat e vendit, mund themi. Gjithashtu tipologjitë e dhomave në Flower Hotel kanë goxha hapësira si dhoma, duke filluar nga dhomat familjare, nga dhomat deluxe, të cilat janë të gjitha në katin e fundit të hotelit. Gjithashtu kemi dhoma standarde, triple, suite dhe junior suite. Ndërsa për të folur për godinën tjetër në Flower Garden, është një hotel i cili ka faktikisht më pak dhoma se sa kjo godinë, është i ndërtuar prej 3 vitesh dhe ka 42 dhoma, të cilat shumica e dhomave faktikisht janë deluxe, double deluxe, ndërsa dhomat e tjera janë familjare, suite dhe junior suite. Flower është i organizuar në konceptin resort, që do të thot? Atëherë në sezon kemi çdo natë muzik live, të cilat normalisht tek këto dy restorantet klientët i tërheqë më shumë kjo pjesë. Kemi facilitetet e zonës së spas, pra kemi pishinë të brëndshme, sauna dhe jacuzzi. Disponojmë gjithashtu dy pishina të jashtme, kemi pjesën e beach barit në plazh. Gjatë pjesës së dimrit, normalisht ku edhe fluksi i klientëve është më i ulët, nuk është se mungojnë aktivitetet që të ftuarit, pra klientët mund të bëjnë. Dhe një staf të këndshëm të cilin ne po e takojmë sot. Faleminderit shumë. Atëherë, këtu kemi ndër specialitetet e Flowerit, rigatoni me astiçe. Kjo është një gatim të cilën e përgatisim tavolin. Këtu kemi crumble domateje, erba cipollino janë qepujka të vogla që japin aromë pjesës astiçes. Këtu kemi alga waka me alga mix të cilat janë të kriposura, lime, edhe filiza të cilat do i përdorim për dekor. Si fillim, hedhim pjesën e crumble-it. Tu kemi algat. Algat i hapin një shije të kriposur pjesës së rigatonit. Erba cipollino, që pujkat e vogla. Tu kemi lajmin, të cilin do t'i hedhim pak sa për aromë, lajmi ka një aromë të veçantë. Atëherë gjithashtu në këtë gatim, nuk e kemi këtu, por e përdor pjesa e kuzhinës brenda, është një ver që quhet Santorini, është një ver greke që përdor që është me rrush si galas. Është diku afër Sarandës si prodhim pjesa e këtij lloji vere. Tu kemi sifonin, tu përgatitet një salcë holandeze. Gjithashtu kemi filiza që e morëm. Këtu kemi astiçen në flower. E pas ke qarë, kush e merë komplimentin tani? Ti që e bërë? Komplimentin e merë shefi, por kemi edhe një shef tjetër Malavecin, të cilët i bën këto gjëra, më dhe mëson pjesën e kuzhinës që ti bëj pjesën e kuzhinës, ne atë transmetojmë klientëve,
Duke ditur që jemi në vijën e dytë të breakdate-it, ne çfarë mbajmë më shumë është pjesa e ushqimit. Me ushqimin, me pjesën e gastronomisë, ne bëjmë diçka që të tjerë, domethënë, jemi pak më mirë, mendoj. Në kopshtin e Flower, për të shijuar disa prej gatimeve më speciale, jo vetëm zona e di dhe e gjuan ushqimin e Flower, po Nami është gjithandej ku ka ata që dashurojnë e adhurojnë ushqimin e mirë, shijen e përzgjedhur. Me gazin do të shohim disa prej pjatave që estetikisht duken shumë të këndshme për syrin, po unë duke qenë se kam ardhur edhe herë të tjera, i kam provuar dhe mund t'a jap garancinë edhe të shijes. Atëherë këtu kemi një carpaccio gofi me alga deti, edhe me domate të tymosur me sharabel. Këtu kemi një tartar karkaleci me bukë tarture dhe një salcë holandeze. Këtu kemi një sallatë mix gjetësh, lule shtrydhe, edhe perle limoni. Tartar dentali me crumble domatesh, piper, edhe fare chili. Ne bëjmë diku te 60 ëmbëlsira në total, pa përfshirë pjesën tiramisu, këto ëmbëlsira cilat janë tradicionale. Ne bëjmë ëmbëlsira që mund krahasohemi me kapi pasticer francez Cédric Loët, që mbahet si ndër më të mirët. Unë kam si vetëm 3, por që ti konsumoni këto do rrini një javë që të janë i mëgjes drekdarë pjesën e ëmbëlsirave. Tu kemi Flower Inspiration, e cila bëhet me çdo gjë në këto ëmbëlsirë është vetëm me mjedër. Filloj me biskotën e cila përgatitet me pjesën e mjedrës, kemi kremin e mjedrës, kemi gjithashtu mjedrën e freskët edhe çokoladë mjedrë. I përafrohet pak a shumë një ëmbëlsirë që nuk është shumë e ëmbël, se mjedrën e dim gjithë që është një frut që nuk ka atë ëmbëlsinë e vet. Ëmbëlsira tjetër është cheesecake-u. Cheesecake-u është international, bëhet domethënë me pjesën e Philadelphia's, por ajo që ja bën më të veçantë është gjeli kamomili që e bëjmë. Ka gjithashtu atë biskotën digestive, kemi dhe pjesën e Philadelphia's është aty edhe gjelin e kamomilit. Kjo quhet pralina pistak, po shumica në Flower e njohin folea zogut, për shkak të formës që ka. Folea bëhet kadaifin e përgatisin këtu. Bëhet në formë rrethi, ka gjithashtu kremin e pistakios, brenda ka pjesën e akullore me vanilje, kemi gjithashtu pistak i karamelizuar, edhe kemi gjithashtu e pjesën e reçelit të frutave të pyllit. Është ëmbëlsi verore, ka dhe akullore të freskon pak mbas çdo lloj ushqimi. Siç thash në fillim që nuk është se gjithë përshtatet me shijet, por ajo çfarë nuk zhgënjem asnjëherë që s'kemi zhgënjur në këto 8 vite, 9 vite si Flower është pjesa e ëmbëlsirave. Kemi njerëz që vinë nga gjitha anët e Shqipërisë vetëm për të provuar ëmbëlsirat që kemi ne. Ne jemi nishat më të mirët. Jemi 20 vite para gjithve për pjesën e ëmbëlsirave. Për restorant gastronomi tani mund fusi edhe mishkrokodile, nëse marrin dot atë, po për ëmbëlsirat s'na kalon njerëj. Është pjesë e Flowerit, është Garden Flower, dhe këtu si që shikoni dhe veç është pëthuese gjithë garden, gjithë flower, gjithë lule, dhe këtu është një nga pjesët tona të hapsirave që mund përdorim për evente, për ditëlindjet e veçanta, për t'i përcuar sa më shumë kërkesat e pushuesve, të klienteve, të gjitha llojeve të ditëlindjeve apo që mund t'kenë për festat e tyre. Nuk është e zakonshme që gjatë sezonit verës, sidomos të gjesh në Bregdet menu mishi, por këtu në Flower e ofrojnë me steakhouse-in e tyre brutal, shumë të vlerësuar edhe nga review të ndryshme në TripAdvisor. Me Andin, i cili punon në kuzhinë e steakhouse-it, do të prezantojmë një pjatë, po gjithashtu do të japim edhe një koncept ose për preferencat e gjithë atyre që vinë dhe porosisin ushqimin e tyre në brutal. Sot do prezantojmë këtë pjatë, i cili është short rib. Pjesë e brinjës, kemi tartën e selinos, kemi salcën e cila është e bërë nga rushi i thatë, kemi dy alkole, rum, Montegay edhe Captain Morgan, kemi demi-glace edhe bulion pule. Kemi
rrënë selinos, tarta e cila është bërë edhe nga spinaqi, kemi gjethet e rushit, edhe kjo gatuhet, marinohet edhe gatuhet për 6 ditë. Kështu që në shtëpi nuk keni shans, vetëm këtu te Flower duhet të vini ta provoni, ta degustoni. Jo vetëm ushqimi, jo vetëm akomodimi më i mirë në zonën e Golemit, po edhe pijet edhe koktejlet i çakan këtu në Flower. Faleminderit. Aurens, kam dëgjuar që ti je më i miri i zonës apo jo? Faktikisht unë jam i certifikuar për të bërë koktejle, por përveç që jam certifikuar, e kam edhe pasion. Kam vite që përveç që punoj me pasion në Flower, mundohem edhe nëpër hotele të tjera mundohem të ndaj eksperiencat e mia me trajnime me gjëra. Çfarë ke përgatitur sot? Atëherë, unë mundohem gjithmonë duke ditur gjitha koktejlet ndërkombëtare që kemi për detyrë një bartender të di, mundohem të alternoj midis një recete të vjetër me produkte shqiptare, siç është pina colada me ananas freskët, mundohem të fusë. Siç më vjen një shije tjetër, jo ajo tradicionale e pina coladës. E kam miksuar me shalqirin ton të zonës, arë kokosi dhe ananasi padyshimisht. Dhe rum i bardhë. Po për vete ç'ke bër këtu? Kam bërë një Hugo. Një Hugo Spritz, sepse është gjaja freskuese dhe është lehtë, duke qenë se unë do jem gjithkohë në punë.